Ma bëj një vënd, se më të shmënde. Dy vëndet të bëj unë ty, se një e ke zënë, se e ke zënë. Dua një vënd, është drama e cila vendosën në teatr. Këto ditë dhe ne do bëmi gati që ta shijojmë ashtu sikur se i ka hija dhe na vlen shumë se në më pasaj këtë e Filxhani, këtë e mi motër. Ka lëviz pak, nuk e di kush më na i bën këto lëvizet në program. Ndodhi. Në mënyrë të drejtë për drejtë, për të diskutuar pikërisht mbi këtë çështje, mbi këtë dramë e cila vendos në teatr. Ti ke shkuar për të fundit në teatr kur? Patjetër që kam shkuar në teatr, aq më tepër kur bëhet fjalë për dramat që unë i adhuroj. Okej, okay, mirë. Diskutojmë. Madje edhe kur shoh filma, shikoj aksion, dramë, i bëj bashkë. I fundi teatrë. Dhe komedi, dramë, okay, drama dua një vend, për 4 net tek eksperimentali, Strisha vendosë tani në ekran, dhe ne kemi dëftuar dy aktore të shfaqjes, cilat i përshëndesim në këto momente, për të vijuar diskutimin e për të kuptuar më së tepërmi edhe detajet të mëdhenjshme. Adriana Tolka, mirë mëngjes, mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjeta. Dhe Loredana Gjeçi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju pyeta për mbiemrin Gjeçi, Q ose C, jemi në rregull. Ta vendosim të Strisha tani që të mos gabojmë, që mos na kritikoni më pas. Po, e rëndësishme është për gjuhën shqipe, ne kemi çëm pse ta heqim thënë. Po, por a ju ka ndodhur ndonjëherë për shembull të luani një dramë në orën 6 të mëngjesit? Un kam pas një histori të tillë në Itali, në Lecce, po, me një regjisor italian, bënim, punonim Odisen. Dhe u zgjuam, si thua, filloi shfaqja në 12 natës dhe në 6 të mëngjesit, pra kur agoj, u mbyll ajo shfaqja. Me thënë drejtën, është eksperiencë unike në jetën time. Pra, do me thënë, edhe ju e një zgjuar erët. Po, pa tjetër që jemi zgjuar erët për të vëshën, po. është kënaqësi. Kënaqësi t'ju kemi ne. Të flasim pak për shfaqjen, duke qenë se është me regjitë Ema Andreas. Po, regjizorja Ema Andrea ka kohë që ka menduar në lidhje me këtë shfaqje. Prandaj edhe mendojmë që çdo gjë, çdo gjetje ka buruar natyrshëm prej saj dhe na e ka injektuar edhe në aktorëve. Me thënë të drejtën, në përgjithësi mosha jonë mesatare është shumë e re. Po. Dhe kjo i është dashur spektaklit, sepse spektakli është shumë intensiv, sidomos nga ana fizike. Okay. Dhe duhet edhe një freski e moshës që të përballojë këtë ngarkesë. Është një shfaqje jo klasike. Vet autori grek Andreas Florakis ka zgjedhur një temë universale, siç është migrimi, i cili siç duket nuk prek vetëm shqiptarët, por sot, sidomos sot, është një fenomen mbar botror, sepse njerëzit vazhdimisht duan që të ndryshojnë jetën e tyre sigurisht për mirë dhe janë në kërkim të eksperiencave të reja dhe të mbi të gjitha të komoditeteve dhe të knajsive të reja dhe arritjeve të tyre personale, sigurisht. Shfaqja nuk është klasike dhe në kuptimin se e ka shkruar vetë autori, duket sikur është në vargje, është dramatike, ka nota komike nga ndonjë situatë absurde. Është një shfaqje që mund të bëhej në një formë të tillë që mund të bëhej si një monodram dhe një aktor, mund të bëhej edhe nga 60 aktor, ajo ka zgjedhur 8 aktor në skenë që mendoj që japin shumë freski shfaqjes dhe bëjnë shumë intensive, ti nuk e ndjen atë. Çfarë ka, ju e prekët pak që emigrimi është fokus në këtë dramë që ju e keni sjell për publikun ton, një temë shumë e ndjeshme, largimi i shqiptarëve, por edhe i të rinjve, që është fenomen në të gjithë botën, por është i vetmi mesazh që ne përcjellim në këtë dramë? Jo, mendoj që, janë, të them që të flasi edhe Lori, Polo. Ka shumë tema. Të vërdoj, Dana. Janë një grup njerëzish që duan të nisen, dhe aty, në pritje si për të nisur, ata rrahin të gjitha problemet, shqetësimet, temat që prekin. I prekin ata drejt për drejt. Shiko, ajo që doja të theksoja është që ka qenë një proces shumë interesant, shumë intensiv. Jemi 8 aktorë, 8 aktorë të rinj, kryesisht Dana ka një eksperiencë shumë të madhe se ne, më tej vi unë, pastaj të gjithë të tjerët janë të rinj. Ka qenë proces intensiv për një fakt, e para sepse regjizorja punon ndryshe, pra ka një eksperiencë, pra body language, që merret shumë me trupin, me shprehinë e trupit, me mundësinë që aktori ka për të shfrytëzuar trupin, zërin e të tjerë të tjerë. Kështu që në këtë drejtim ka qenë shumë interesante. Ne kemi pasur mundësinë të flasim vetëm me autorin e shfaqjes. Dhe ai na
konfidoj që në një moment është ulur dhe ka shkruatur, e ka hedhur këtë pjesë, edhe ka qenë një moment ku Greqia ka përjetuar një krizë ekonomike. Pa. E si rjedhoj, ai nuk ka pasur personazhe brenda në kokën e vet, po ka pasur një thirrje të brendshme për të folur për këtë momentin ku njeriu, si thua, është në debat me vetveten e vet, jo vetëm me vendin e vet. Kjo shfaqje flet për emigrimin, flet për ikjen, por se nga ikim ne, është një debat shumë i gjerë. Pra ne ikim nga vendi jon, ne ikim nga vetvetja, ne ikim nga njerëzit të cilët na rrethojnë, ne ikim nga mjekësia, ne ikim nga arsimi. Pra nuk është ky emigrimi, ne po ikim tani po qajm, po lëma dheun, por është më globale se kaq. Dhe ndonjëherë duket sikur këta njerëz janë në kërkimin e tyre të brendshëm për të kuptuar se si vet ata e kanë ndërtuar këtë vend që po e lën, ose që ndoshta nuk e lën dot në një moment. Kështu që ka shumë tema aty brenda. Autori prek në mënyrë shumë inteligjente sistemin arsimor, sistemin politik, sistemin ekonomik, sistemin emocional, sistemet politike në përgjithësi dhe i vendos këta qytetar të secilit vend, të një vendi X në glob, i vendos përpara përgjithësisë se në fakt ne jemi vendi. Loredana, ju thatë që keni takuar autorin. Nuk e kemi takuar, ka qenë Zoom time. A, ka qenë Zoom time. Në këto kohët e sotme ne mund takohemi virtualisht, dhe ka qenë një takim ku kemi bërë pyetje, dhe kemi dëgjuar më shumë, le të themi, ndjesinë e vetë, se si ai ka shkruar. Besoj kjo ju ndihmon më tepër. Patjetër, dhe ta kuptoni edhe më shumë. E ndonjëherë ndihmon, e ndonjëherë nuk ndihmon, por e rëndësishme është që kjo vepër është vendosur në skena të tjera botërore. Pra është vendosur në Londër, në Greqi. Këto më vjen, Londra më vjen në mendje sepse më ka bërë përshtypje si. Po, duket dhe në Kin, edhe ndoshta në Kin. Po, sa kam kuptuar. Pra, është një vepër e cila ka prekur edhe kombe të tjera, pra nuk është një debat mirëfilli emigrimi. Unë personalisht për shkakun nuk kam ndonjë problem të madh që njerëzit lëvizin. Është një eksperiencë shumë e bukur të lëvizës. Vet e kam këtë eksperiencë. Problemi është çfarë bëjmë ne kur jemi në vendin tonë. Ne vetë si e ndërtojmë atë, a japim ne maksimumin në këtë vend dhe shpeshherë mes miqtë të gjithë na ka rënë rasti të dëgjojmë që po pse ne në një vend tjetër jemi më qytetarë se në vendin tonë. Ky është debati më i rëndësishëm thamë unë ndonjëherë. Pse bëhemi qytetar kur kalojmë Po, pra, pse ndryshon qenia njerëzore? Sidomos ne shqiptarët jemi kaq shumë të bukur, kaq shumë të edukuar në Europë dhe këtu për shembull e hedhim letrën në tokë. Kjo nuk ka të bëjë me vendin, as me emigrimin, ka të bëjë me një zhvillim të brendshëm. Dhe shfaqja fatmirësisht e prek këtë gamë problematikash, edhe kënaqësish, edhe zhvillimi njerëzor. Më pëlqen shumë që u ndalët në këtë pikë dhe shpjegohet që i përmbledh të gjitha, sepse në fakt ky është edhe misioni i përcjelljes që bën arti. Në moment që ne vim shumë në shfaqje, sigurisht që i marrim disa mesazhe saj dhe nuk dalim vetëm tek një. Ta kujtojmë pak për sa ditë do të jetë në Tiranë, pastaj ka plan për ta shtrirë në vendet e tjera, në qytetet e tjera apo shfaqjen? Po, do jetë këtë javë, do jetë trenet tani në fundjavë, e premte shtunë e diel në orën 19 gjithmonë te Teatri Kombëtar Eksperimental. Po. Mendohet pastaj të rikthehet në Shkurt, por mos e humbisni tani sa shfaqja është ende e nxehtë. Dhe mendohet sigurisht faqja të ketë perspektivën e saj, madje dhe autori Andreas Flurakis na ka mirëpritur që do të bëj edhe ai do të bëj përpjekjet e tij që shfaqja të shkojë edhe në Greqi dhe ky do përdyshim që do të jetë një emocion shumë i veçantë. Po shumë e rëndësishme që spektatori ynë të vinë në teatr. Jemi këtu një herë, po. Domethënë, patjetër që shfaqja uroj që të lëvizë dhe të ketë rrugëtimin e vet, por që spektatorët shqiptar të vinë ta shohin këtë shfaqje, shumë e rëndësishme edhe për ne që kemi punuar gjatë, është një kënaqësi shumë e madhe kur e shef sallën me një energji njerëzore. Kështu që i ftoj që të vinë dhe të shohin këta aktorë të rinj të mrekullueshëm me energji shumë të bukur. Do më lejoni që të them disa emra, Ema Andrea regjizore, Vali Kushi kompozitor, muzikën origjinale, Mario Brahim Lari koreograf, sepse është ka qenë një staf që është punuar vërtet shumë me shumë element të artit skenik, e më pas Adriana Tolka, Matia Lupa, Eva Gjika. Po, më ndihmo Artemis Beluli, që më një grup i mirë. Eraldo Malaj, Paolo Kadilari, edhe Linda Arkaja. Gjithashtu një falenderim edhe për
përkthyesin e veprës, Sokol Çunga, i cili ka qenë edhe ne ka ndihmuar shumë në zbërthimin e dramaturgjisë. Edhe nuk ka ruam asnjë. Edhe Loredana Gjeçi, Gjeçi me çm mos ma harro tani. Un jam deveriore. Kjo e ka pak të pamundur prandaj. Kjo nuk e bën me çm. Megjithatë ne kemi një ftesë që sidomos për spektatorin që është i prirur shumë për shumë ndaj komedive, ta ndryshojë një arsyen e tyre. Vërtet thuhet hahet e njëjta gjell kur gatuhet mirë, po gatuhet mirë dhe këtej nga drama. Thjesht duhet marrësh çik mundimin. Çik teatri që të vishën teatr do dhe një çik është dhe një çik angari për sa se duhet lëvizësh nga shpia, përkosh makina, nuk është aq komode sa televizionin. Bëtë mirë që e pregat sepse duhet se u ka një qasë më shumë të komedia pa dashur. Një çik, por nuk njeriu duhet të dalë për te asaj, të hapi një çik, se ndoshta jeta nuk është një ngjyrshë. Domethënë në dramë ne gjejmë komedi, aty ku ka dramë, komedi dhe dramat mrekullueshme, me një nivel artistik të lartë, nuk ka bardhëzi. Aty edhe tek ne, tek kjo shfaqja jon, I want a country, dua një vend, aty ka nota patjetër komedie, dramaticiteti, këngë, kërcimi, shqiptar, gjëra shqiptare, ta bani shqiptar. Do të gjejmë veten aty. Po unë them që po. Edhe vizualisht shfaqja shumë shumë e pasur dhe është edhe kostumet e mrekullueshme të Sofia Karado e kujtova, ja kjo kisha. E përshëndesim. E përshëndesim sepse ka bërë një punë mrekullueshme. Loredan, Adrian, më shumë se vetëm ju të dyja kemi sot në studio, si është bashkëpunosh me regjizoren Emë Andrea? Është era parë që bashkëpunoni me Emën, apo kini bashkëpunuar të më parë? Unë kam qënë studente zonjës Emë Andrea, kam pasur kënaqësinë të punoj në tre regji të saj. Kështu që është një njohje shumë e gjatë, profesionale. Në këtë rast, kjo është bashkëpunimi i katërt, unë si aktore, Emma si regjizore, sepse kemi pas dhe bashkëpunime të tjera si kolege, pra si aktore të dyja. Është kënaqësi, ajo ka një formë të vetën, ka një zbërthim shumë original të punës, të procesit, të autorit, e mëtej edhe të zbërthimit tënd personal. Unë jam shumë e kënaqur që jam rigjetur sërish në bashkëpunime. Jo, po thoj do të kundërtën. Jo, nëse do ta mendoja, nuk do të vija fare këtu mirë. Sa ke menduar për të thënë stop bashkëpunimit me Emë Andrea? A ça pyetje? Nuk kam menduar ndonjëherë të them stop asnjë bashkëpunimi, sepse unë jam një aktore që më pëlqen të bashkëpunoj me të drejtën me njerëz të cilët kanë cilësi, janë profesionistë dhe Emma i hyn në njerëz të profesionistë, të apasionuar dhe që punon me shumë dashuri për ta. Ta pyesim pak Adrianën se mos ka mendim të kundërt? Ta pyesim. Ju kërkoni skup në mëngjes, domethënë. Si regjizore është era e dytë me Emën. Puna e parë ka qenë dhe kemi qenë në një shfaqje me Lorin, ka qenë variacione mbi veprën e njohur, opera për tre grosh të Brechtit. Aty ndoshta nuk ka qenë kaq i thellë bashkëpunimi edhe për vetë rolin që kam pasur unë, ndërsa tani mirëfilli, mendoj që jemi rizbuluar me Emën në pozicionin ajo regjizore unë aktore, ndërsa disa herë të tjera unë kam qënë kolege saj si aktore në skenë, sigurisht që e kam njohur procesin e saj si punon, ajo është krejt ndryshe nga të gjithë kolegët e brezit të saj, dhe këtë frymë ajo ka dashur që ta përcjellë te më të rinjtë, më ka bërë shumë mirë puna me të, sepse jo vetëm jam thelluar më shumë profesionalisht në një drejtim, që unë e pëlqej, për nuk kam pasur aq shumë eksperienca dhe mendoj që më ka shkatësuar një çik më tepër nga kjo anë. Por nga ana tjetër dhe edhe si njerëz, domethënë si individ ne të dyja, mendoj që kemi gjetur më shumë qasje pozitive ndaj njëra tjetrës sepse nuk e shoh vetëm te vetja, po e shoh edhe në vibe-in e regjizores Emë Andrea ndaj me personalisht, po gjatë gjithë stafit. Ajo është tepër e komunikueshme, tolerante, është pedante në punë, por është shumë njerëzore dhe shumë sportive, edhe kur gjërat zbëhen, shumë ngrohtë. Emma, ne u munduam të provokonim pak vajzat, po vajzat të duam shumë, por jo vetëm vajzat, dhe ne të duam shumë dhe të përshëndesim dhe të falenderojmë shumë për bashkëpunimin që edhe pse nuk na ka realizuar me ne. Me gjitha të ka sjell vajzat. Eksakt, po të falenderojmë. Pa diskutim. Të duam Emë Andrea. Mirë, do fokusohemi sërish tek drama që do të sjellim. Megjithatë kam vënë që ne si shqiptar ose si ndjekës të filmit, teatrit,
e pëlqejmë të dramën. Çdo njëri nga ne mund ta gjej veten kur bëhet fjalë për dramë. Janë dhe gjëra të përditshme që mund të na ndodhin dhe tema shumë të ndjeshme që edhe ju keni në këtë vepër që do të realizoni. Besoj që çdo njëri nga ne do ta gjej veten siç e theksuat edhe pak më lart, do të thonë keni pritshmëri që salla do të mbushet plot nga ne. Ne kemi dëshirë që salla të mbushet plot, sigurisht, edhe kemi punuar shumë për. Shiko, të gjithë artistët kur punojnë, nuk punojnë për vete, ata punojnë për të dhënë këtë dhurat, për ta shpërndar, për të dhënë gjithë këtë energji, po dhe për të dhënë mundësim për të reflektuar. E pa dyshim që gjithë secili nga ne e gjen veten, sepse gjithë secili nga ne mendon në momentet caktuara të ikja apo të ri, të shkojnë në një vend tjetër apo të ri tek vendi im. Dhe jo vetëm shqiptarët, kjo është globale, është e përgjithshme, njeriu, që një njerëzore, lëvizja, është po kaqet lashtë dhe vetë njeriu. Kështu që nuk është ndonjë dramë e jashtëzakonshme ti ikësh nga një vend e të emigrosh edhe të duash të fillosh jetën në një vend tjetër. Futemi pak më shumë në detaje, në rol, ato që ju keni, të përsëritim, të zbërthejmë pak më tepër rolet edhe. Shiko, shumë mirë, pyetja është shumë inteligjente në fakt, dhe është shumë e saktë për këtë, për këtë pjesë. Kjo pjesë nuk ka role. Pra, vendi si është një vend dhe personazhet janë të gjithë. Sara Kapo ka bërë një punë shumë të mirë me video artet e vogla që ajo ka, si tu ka punuar dhe sjell shumë mirë këtë idenë e personazheve që jemi të gjithë. Ka vetëm individ në këtë shfaqje. Pra nuk ka, si tu nuk ka personazhe të cilat kanë një emër, kanë një mosh, kanë një përcaktim të caktuar. Pra janë çështje ndryshe. Nuk ka karaktere të specifikuara nga autori dhe ne jemi përmbajtur. Ka individ të cilët patjetër gjatë kohës së procesit të punës e kanë marrë ngjyrën e tyre, kanë marrë formën e tyre. Dhe kështu që në këtë kontekst të gjithë spektatorët mund ta gjejnë vetveten, mos në një pyetje, në një pyetje tjetër, mos në një sken tjetër. Ata mund të reflektojnë mbi jetën e tyre dhe ndoshta dëshirën për të ikur ose për të ndenjur ose për të përmirësuar vendin ku ata janë. Ju thatë që kjo vepër është zhvilluar në shumë shtete të botës deri në Kinë dhe tani më edhe në Shqipëri. Si është pritur nga autori grek kur në bashkëbisedime që edhe ju do ta zhvilloni në Tiranë? Dramën e shkruajtur nga ai. Mendoj që ai ishte i surprizuar. Po, ishte i surprizuar. Dhe ishte shumë i lirshëm, ai sido që ta vini, tha, unë ju mbështes, sepse mendoj se për çdo autor, sado i madh qoftë, është privilegj kur vepra e tij udhton kaq larg, jo vetëm në kufinë të vendit vet, edhe nuk flitet vetëm në gjuhën origjinale që ai e ka shkruar dhe mendoj se Sokol Çunga ka bërë një përkthim edhe një shumë i mirë i gjuhës Shqipe. Ka bërë një përkthim shumë të mirë. Vepra e tërë është në informën, janë njerëzit, është në formën e një dialogu të shpërndar në fjali të shkëputura, po të gjitha vinë në formën e një dialogu i cili fshe shumë mesazhe dhe karakteristik për të shfaqe, para përgatisim çik spektatorin. Kjo vepër është e rëndësishme, pari për ndjeshmërim, mesazhet dhe për energjinë, me anë të cilëve, një energji shumë e veçantë, që nuk shihet shpesh në skenat shqiptare. Okay. Pra, një mjet artistik me anë të cilit neve jemi munduar që ta sjellim këtë tek ta përkthejmë këtë vepër në gjuhë skenike për ta çuar tek publiku. Duhet të dalin nga rutina e tyre dhe të ndjekurit të shfaqjes, të vinë të shijojnë një emocion ndryshe, kam vërtet për të prekur. Dhe do dalin me mendime nga shfaqja dhe ndoshta me një çik ndryshime, një çik katarsis. Reflektim, të reflektojnë. Kjo shfaqje ka një moshë të caktuar që mund vit ta ndjeki apo do të gjitha moshat. Të gjitha moshat janë. Po, nuk ka asnjë gjë që mund ta ndërpresi ardhjen e të rinjve. Nuk ka ndonjë skenë e cila është nuk duhet shihet etj etj. Sigurisht që 16 e lart do ishte perfekt për shembull, sepse ata do një far pjekurie. Do një far pjekurie për kuptuar mos e bëj të marr mesazh. Kuptuar këtë debatin shumë duket sikur shfaqja shfaqja është 1 orë 10 minuta, ecën shumë shpejt, ka një temporitëm shumë të fortë.
ne të gjithë lëvizim, kërcejm, këndojm. Pra ka shumë element që e bëjnë, si thua, e bëjnë shumë atraktive, por në të njëjtën kohë ka dhe pyetje dhe debate shumë të forta, të cilat një nga 16 e lart mund të gjendemi të gjithë. Do doja ndalësha pak dhe këtë do doja të kisha një lloj shpjegimi të sinqert nga ana juaj. Nga momenti në moment kur ju ndërohet, besoj mizanskena, gjithë ato çka ndodhin, çfarë mendoni? Duket sikur gjithçka ndodh mekanike dhe ju shijoni vetëm ato duartrokitjet në fund. Mekanika në kuptimin që... Që të thashe theme që... Ja ta shpjegoj se duket si keq kjo. Në këtë kuptim. Pra, në fund të shfaqjes besoj ju ndjeni edhe lehtësinë që të shijoni pastaj, po, të shijoni pastaj duartrokitjet e publikut dhe reagimin e tyre. Gjatë momentit të shfaqjes, do të dila në këtë pikë, pra jeni më shumë të përkushtuar në fabul, në rol, dhe nuk... Exact. Një të çedoj dhe gjitha skenat, ka ndryme, do më thonë, ka që intensive vinë ndrojnë në mënyrë graduale, dhe po të mos jeshti në skenën e parë, nuk do vija sa ajo tjetra. Dhe ne jemi shumë të fokusuar, shumë të përqëndruar me energji maksimale, dhe ka një gjë, kjo shfaqje edhe është e tëra në grup. Të gjithë aktorët nuk dalin për asnjë ças nga skena, dhe nëse njëri, njëri nuk është në Terezi, në Thonjza, gjithë skena do të binte. Po, ndoshta ju bët një pyetje mbi se që ndodhë aktorit gjatë procesit të shfaqjes. Pra, në përgjithësi, në skenë, që se jemi në këtë shfaqje, po, exakt. Shiko, duket në një herë, ende vazhdon të duket në Shqipëri, që puna e aktorit është një punë e thjeshtë. Ja, ti mëson ca tekste, se... pa tjetër ju, po flasim përgjithsi, mund të ketë një mendim që por, është një punë, merë një tekst, ti mëson dhe qka, lexon dhe lërë. Ndërkohë që për të arritur një cilësi interpretimi aktorial, do një përqëndrim të jashtëzakonshëm, do një trajnim shumë të fortë, ti e i përfshirë aty dhe asgjë tjetër nuk kalon në mendjen tënde përveç se kërkimit e emocionit... Në këtë pikë. Po, të kuptova, e kuptova e qartë pyetjen tënde. Kërkimit e emocionit, kërkimit të emocionit të për natshëm, i cili është sa i vjetër duhet jetë aq edhe i ri, të respektimit të kolegve, të respektimit të gjitha saj pune që ti ke ndërtuar, të mos çedimit të asnjë lëvizjeje të vogël, të cilën ti ke muaj që e ke ndërtuar. Pra, kërkon një energji, një dashuri, një përqëndrim, një punë, një lexim, një kultivim, kërkon shumë element që ajo magjia që ndodh në sken, të vitë tek spektatori dhe të ndodhi një bashkëveprim që mos të humbasi as dëshirën për të komunikuar, as për të edukuar dhe as për të emocionuar. Gjithashtu ne punojmë shumë me vëmendjen e shpërndar, meqense po futemi në këto sekrete. Po se janë shumë të bukura dhe këto. Po janë interesante në një dhe kjo është një çik personale, përqendrimi që ti në një çast të caktuar duhet të kesh kontroll mbi shumë gjëra. Së pari kontrolli qëndron mbi trupin tënd, mbi psikofizikun tënd, mos e çosh mendjen në gjëra që s'duhet të shkojnë. Të jesh në kontrol të zërit tënd, si dhe lajde, sigurisht edhe të gjithë muskujve të trupit, sepse mjeti punës aktorit është trupi, prandaj edhe ne kujdesemi shumë, të paktën unë personalisht, Lori dhe të tjerë, kujdesemi shumë edhe për trupin, të trajnohemi vazhdimisht. Por gjithashtu është edhe kjo që ti duhet ta kesh përthithur, kuptuar, çdo gjë që ndodh në pjesë aq mirë, sa ajo duhet vi shumë lehtë tek ty. Po erdhi lehtë tek ty, do shkoj dhe lehtë edhe tek spektatori, ndërsa aktori ka në skenë ngërçe, pasigurira, mendoj që kjo fare mirë, nuk e di është e çuditshme se si transmetohet edhe te spektatori. Vetë spektatori vjet në siklet ku shef një aktor që s'është rehat me veten e tij. Zakonisht kush vjen një ndjek nga familjarët në... Ata që mundë, ata që janë në Shqipëri. Edhe në shumicën i kemi shumë pak. E rëndësishme është, pa tjetër që është një lumturi shumë e madhe kur njerëzit e tu më të dashur vinë të shojnë, por ajo që farë është shumë e rëndësishme është që spektatorit të vje, qytetit të vje, njerëzit të vinë edhe, jo vetëm të mbështesin teatrin, por të vinë edhe për kënaqësinë e tyre personale, edhe për të njohur një autor të ri, për të njohur një staf të ri pune, një këndvështrim të ri. Kështu që mos i lini sallat bosh, sepse është dimër, është okej me u fut në një situatë dhe me u kultivu. Edhe njerë orarin?
Dhe ditët? Ora 19:00 të premte të shtunë të diel. Okej. Dua një vend tek eksperimentali, mos ose I want a country, mos ket është e njëjta gjë, se një herë titullin e ekspozojmë në shqip, një herë në anglisht. Është e njëjta, okej. Mirë, ishte shumë kënaqësi që ju patëm sot në studio dhe diskutuam mbi këtë vepër të rëndësishme. Sa mëngjes i kënd. Faleminderit shumë. Falenderojmë. Faleminderit dhe mirë se të vini. Faleminderit patjetër, se na kam marrë dalim pak në teatr, do shkojmë kolege. Patjetër do shoh dalim. Ja le ditë pashi. Ju prezim. E dat fjalën. Do vim me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Ku kam bukur se sa të vim edhe të shohim këtë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Tani me voilà. Kemi një këngë të bukur, me që kemi dhe grupin, e bëjmë një grupin madhë kështu së bashku, e shijojmë pak dhe rikthehemi vetëm pas pak. Vetëm pas pak.